shkruan Tritan Kalo. Zyrtarët e çdo vendi normalisht interesohen për fatin e shtetasve të tyre kudo që ata për njërin ose tjetrën arsye ndodhen. Edhe kushtetuta shqiptare detyron qeverinë dhe UTAM të bëjë të njëjtën gjë për grigjen shqiptare brenda ose jashtë trojeve arbërore të 28/11/1912-s. Nëse këta shtetas shkelin ligjet atyre vendeve ku ata frymojnë qeveri demokratike e jo shovene, nuk i bëjnë presione ose dërgojnë ultimatume, sikundër bëjnë grekët dhe serbët në Shqipëri dhe në Kosovë për lirimin apo mos ndëshkimin e ligj shkelzve. Albanofobia e këtyre dy vendeve është historike, duke harruar kurdoherë se ndërshekuj i kanë zgjeruar territoret e tyre në kurriz të trojeve arbërore, si dhe krimet e pashoqe që ata u kanë bërë popullsisë shqiptare. Kujtojmë jo më larg se 98-99 krimet miloševiçiane në Kosovë. Ekzekutivi dhe ligj zbatuesit shqiptar do të respektohen nga il popullo albaneze. Nëse do të dinë të menaxhojnë si duhet situatën e krijuar me arrestimin e bukshkalit progonatas të konvertuar në Vorjo e period Fredi Beleri dhe t'u japin përgjigjen e dur si ligj shkeljeve të bëra prej tij, po ashtu edhe hundfutjes së politikanëve grek në punët tona. Ligji është i barabartë për gjithë në çdo kohë në çdo rrethan. Nëse keni kollçe për të bërë shtet respektuar e vlerësuar si brenda edhe jashtë, si edhe nëse në arteriet e venat tuaja rrjedh ende gjak shqiptari, ky është momenti për t'i treguar ato. Në të kundërt, pas mbarimit të zgjedhjeve lokale, shpallni zgjedhjet e parakoshme parlamentare dhe vendin ta marrin në dorë forcat reja politike të përbëra nga shqiptarë që ende mendojnë flasin dhe veprojnë vetëm shqip. Quo vadis, Shqipëria ime andej dhe këndej drinit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.